Pjesa 6 e dosison përfundimtare diskuton në masën e dënimit e cili arrin në masën e dënimit të dhomës specializuara që arrin maksimumin e dënimit me jetë dënimit me burgim të përjetshëm dhe për këtë duhet të marrë parasysh këto çështje. Së të rëndë ka qenë krimet e bëra rolin e të akuzuarit pranin e ti të drejtë për drejtë dëto, pranin e faktorëve rënduës të shumë të dhe fundit mungesën e faktorëve lehtësuës.